Momentalisht janë 4 personat lëndun, është babi, vlau, nusja vlau të dhe qika 5 vjet. Unë edhe mutra kemi qëllu në banjë, kemi pështu. Në atë moment kur ka pëlsit obdera, e kumë grej mutrën, e kumë shtim rana, edhe ato e kumë pështu se karon të atë moment edhe plafundin tukë. Edhe në atë moment unë e dollë në qatë flokë, kumë dollë për jashta, edhe në atë e të jënë konkret jashtë, so konë kërkush mrena, kur ku mujtë në me dollë. Për momentin, për vlau nuk di ma lo kur gjo, kanë shtit ashtë në salë të operacionit, pritët me quvë për Turki. Mundësit janë për me shku, babi është në gjendje stabile, është i lëndu në dhaj shumë në ftyrë në krye në durë. Kunatën që është në Ferizaj me qike, kanë njës të ashtë i me ambulant, janë të prukëtu, se adha sa ju ka këtësu gjendje, është oj shumë. Po, pëse është edhe 7 zonë nusja, e të ashtë e ka njësve që jënë të e prunë, edhe ato këto. Vla është e ko gjendje në matronë, po. Edhe nusja të ashtë e halo nuk e kumë pove, që ma mërmenja që puvën mësi jënë të e prunë për Prishtinë, e ko gjendje në matronë. Për kafe, po. Nuk ka që ndë një punësuar vla në pështete? Jo, kemi shku me pi kafe, unë në atë moment im që kumë shku manja, më tra kam ardhë për masë, edhe në dyja kena pështu pa lëndime, në qatë flok, kënë kena dole dhe onë edhe jabë mbra, pa nuk e di që në atë nuk e kumë po, flok të kena veç pak djek, ta jak në odjek, e kumë gjujt. A e lëndime të di qka personë është? Veç gunin pak, më kara plafunin në gu, e kumë një dhim të në masanena, nësi kumë shku në spital Ferizojit, më kara shumë në gona për banaturin, a pusht në altë, kur kumë njës tani me pushu, atare kumë një dhim të në modhe. Thyne nuk e kam, veç dhimët është shtypne. Kur ka pëlsit, o apë dera, o në ku menu që është tërmet. Se ku më bat të ra plafuni për tuke, edhe ku më grej mutre në kumështin në banjë, edhe në atë moment ka ra ku është kanë mutra. O në ku më shtyp, ka dalë për mas meje, edhe në ku më njës me dalë, ma ku më harru që kam dikan për mbra pa meje, ku më dollë në aty në nësallë nuk o konë kërkush, se o konë flokit, ishin konë për joshta, krejt njerës të në konë atë djektit, krejt për pjetë qake, likura, aty u pikë, tani ku më ponë kunatën për të uke me gjithë qikë, babi o konë halon kom edhe vlau, po vlau qatë gjendje të tronë o konë që o lëndu te për shumë, babi nashti edhe pi pej dhimëtës që ka po ato, ollë në tukë edhe më thejke mund kur gjo nuk kam. Ama durët i ka shumë djekta edhe ftyrën e ka shumë djekta. Po, jetëm në Zvicër, kemi qëllu në pushem. Edhe fatkecësht në dodi. Fatkecësht në dodi.